Në institucionin që e drejtoi për disa vite, ku edhe zhvilloi punën e tij kërkimore, në Akademinë e Shkencave, u zhvilluan omazhet për gjuhëtarin Shaban Demiraj, albanologu i njohur shqiptar, u nda nga jeta dje në moshën 94 vjeçare. Të afërm, miq e bashkudhëtar nderuan profesorin, që jetën e tij i akushtoi me shumë dashuri gjuhës shqipe. Mësues i popullit dhe mishri i madh i punës, Shaban Demiraj është autori 8 monografive, studimeve për fonetikën, morfologjinë dhe sintaksën historike të gjuhës tonë. Për gati 3 dekada, ai drejtoi katedrën e gjuhës shqipe. Lindi në Vlorë, ndërsa në Tiranë kreu gjimnazin dhe studimet e larta. Për disa vite punoi si mësues. Në 1954, si pedagog në Institutin e Lartë Pedagogjik dhe më pas në Universitetin e Tiranës, për të larguar në vitin 1990. Libri i tij i fundit, që gjuhëtari nuk mundi ta shinte, pasi është në proces botimi, titullohet Preardhja e shqiptarëve në dritën e dëshmive të gjuhës shqipe.